Digo se ngendonte. Didzlonjen? Po. Didzlonjen. Gili Vili Cili. Gili Vili Cili. Gili Vili Cili. Mirë, Gili Vili Cili, ikim nga Gili Vili Cili. Gili Vili Cili dhe jemi në Treat Meds, është emisioni më i papar. Prezentuat nga dy çuna, që unë nuk i njoh, ke mohbet? A ban më buramal me këto ti më burr. Nga unë Rudi dhe ti Mateo, thjesht fare. E thjesht fare, jemi këtu pra për të dhënë paqe në përbot. Dhe dashuri. Begati, dashuri pa fund, për të dhënë men për Skedina. Po. Përveç këtyre, do japim... Po sot ka... Sot... Europa League. Djekishte, sot ka Europa League. Sot shkojnë ato milanezet. Jo, sot janë ato tifoz të Interit. Tifoz të Interit janë sot. Okej. Pastaj, ato të Milanit kanë telenovela mes javë. Shofin telenovelan mes javë, tifozët e Milanit. Dhe sa... Turke. Vazhdojmë, kampionat turk. Qatë ketë, kampionat turk. Mirë, Galatasaraj me... Fuqishëm, Fenerbahçe, Beşiktaş. Si di asë një nga emrat e këtyre telenovelave, realisht nuk më kujtojnë minimalisht dhe më thonë. Gymysh. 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 Po, gymysh në kam. Po, se shkuar, ka dal një tjetër. Ezel. Jo, Ezeli, se Ezeli ka qenë. Kurt Seitz. A, jo. Kurt Seitz, për shëpë bukur, se shëf tjetër? Jo. Po, të vitë turk. Pashtë ai Kurt Seitz, nëse nuk ka boj, apo s'ka qenë kur. Ashtë një qunë këshu bjond që të gjanë? Po, pra, Kivan Shtatli ty. A pra, shef Sanjana e qunë, sa e kam parë atë qunë, kam thënë, kopje Mateus. Faleminderit, aje është 1.90, ishë basketbolist, edhe tha, ajde të bëjmë model, tha nga model, ajde të bëjmë aktor, aje ka vuan nga një smundje që rezikon të vdesin e gjumë. Ka paguar rrëth 1 milion euro që të kurohet në Gjorgji, po i shkreti, nuk e dim, atë do ketë shpëtim a bëjo. Nuk e di qash një smundje në tru, që... Shumë interesante kjo, gjitha për më themë, vjen keq realisht për njeri unë. Êshtë një nga aktorët më të mirë tur, Okej, është nga më të famshëm dhe realisht është Alamet Kimu dhe realisht i ngjan. Tani po ta them live, shumë ta bëjë komplimentin. Dhe i ngjan Altin Lalës. Ku ja un ngjan Altin Lalës. Jo, si stil të luajturi Jakub Blazukovski për gjithë ato që e njohin Kuba, është fiks në kalçeto, i fuqishëm. Edhe ka ca të rame këshu anësore që çdo portier i vuan ato, kurse si shpirt, pastaj si kapiten, si Altin Lala. 8 vjetë të Hanoveri, kur të lesh futbolin ti, po? Te kalqeto dajti, po? Do të qajnë njerëzit, komplet do vetë, do mullohet ajo danke rudhizma. Falem derit, Mato, ishin fjalet më të ëmbla që më ka thënë dikush, duke marë parasysh që e kam shumë që e futbol. Me gjitha tërë, e të dorejemi, e blek, që që kam sot. U emocionova nga fjalët e Mirat Mantos. Do të jemi këtu deri në orën 21, do të kemi muzikë dhe budalliqet që kemi si për herë, dhe tani do të ikim në një këngë si për herë dhe do të rikthehemi si për herë pastaj. Si për herë, po këtu në këtë studio Inkandeshëm. Ah, ora këtu kopjo Sander Gjogun apo duhet? Kush? Wow, wow, wow. Ky tipi që fëmë. Jo! Jo! A do bësht ti? A do bësht ti Renisin të bëjun Sandrin? Po! Okej, ja. Gjaj! Jej! A do të bëjmë të emision? Këm? Emision! O, jam! Tre atë me! Jam! O, kapë s'galetë! Jam! O, kapë s'galetë! Jam! O, kapë s'galetë! Don't you cry! Don't you cry! Ai, të naj! Wow, wow! Wow! Duke ta mamë sikur ke hedhë një matëse në këshun në kazan të plerash. Wow! Êshtë sikur ke fut kogën levatrisha dhe rëtullat. Uasaj madhe që është ajo matësja kur bëjnë ato bisedet me njëra tjetra. Matëset, e? I këtë i qëvar? Êshtë ta mamë sikur është gruaj dhe i thotë burit, kupton? Pse më trathove. Nuk doja. Nuk doja. Wow! Me atë të trathove! Me atë qelbësiren! Nuk doja jeti maqok. Ja ti bimi maqokun? Jo, je ma qok, qëtar the tani? Se më trathove pra? Jo, po ti duhet bësh burin që më ke trathuar mua ma qoken. Mau! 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 Kjo është e biseda pëse më trathove që... Biseda pëse më trathove dhe 2000 lekshin që lashke tavolina ku e levë unë a loto, thaj. Okej... Gjithmonë po prapë nuk kapëm gjopë. Atere, mos e fokusëm, se kej këshu e kej zakon papar që të qëndrosht e karirë do të thuash në burikën në robin njërë, shpëton nga vetë. Ikim dhe ku do ikim të rritë të tona sociale, të cilat janë të mbushura plote për plot me aktivitete, si më gjafet të shisin në drejtore shkolle. Keni aktivitetet pëllot këtë vit. Jemi në Facebook me Dëlbenja shumë rëndësishme, ati ku do në gjeni për funny topic. Bët fjallë për atë foton, e shëqëruar me një mesaj, me një pyetje për ju, dhe është nëse do më jepi mundësia për të zjedhë, qëfar do isha në jetë? Zjedhja ime do të ishte,
jo çfarë jeni, por çfarë do të Mateo ti ishe për shembull jetën tënde? Në jetën time unë do doja të isha një kryeministër i thjesht. Një kryeministër i cili do shkonte në punë me UNAZ-ën. Me Tiranë e Re se atje kalon. Po jo, për gjërat robi qenore në 12 për çfarë do raskapitesh kot. Ëh? Jo, unë thjesht doja të kisha një çiko, profesion njës publik. Fal, profesioni që kam. Do doja të punoje në një administratë publike apo jo? Kam profesioni, profesioni që kam pas qef që i vogël ishte ta kisha babin e pasur. A goxha prof, goxha profesionet më të papara këto kohë të punit. Jo, jo, shikoj më do të pëlqente të isha një pjesë administratës publike, ajo do të ishte ndrajme, biles do të pëlqente të isha kontroll i lartë i shtetit, që të kontrolloja të gjithë këta drejtorë, do të ishte kënaqësia, do ndeja veten mos i Shën Pietri. Për zotin, çe kështu ti gjesh njerëzin e presh dorë, ke fiksim, kështu që. Biles edhe po mos i gjej do t'ja uhidhja kape pap e presin dorë. Po tani që po thoja për këto administratën publike, më kujtohet një barselet kështu me transportin, e ishte një Gjerman, një Francez, një Shqiptar, po diskutonim për transportin. Po, mirë, e bëjmë. Për mjetet e transportit, dhe thoshte Francezi, ule, la, transportin në vendin tonë është i papar, i papar, paske ne elim punën në orën 2, 2 e gjys, dhe në orën 3 maksimumi, jemi në shtëpi, unë arri shpejt. Ja, jep Gjermani, qëfarë thuen, Shaldi. Ja jeni kotën farën. Ne marojmë në orën 2 e gjysën. Në orën 3:20 jam në shpijën. Në shqiptar, që në arruar të shqiptari. Për në maroj punë në orën 2, në orën 1 pacerek jam shpijën. Transport. Super, transport shqiptar. Mirë, ju e dini qëfar të bëni tani, na komentoni se kemi qef, letëzojmë komente dhe me të vërtet qeshme komente tuaja. Ndërko që ikim prapë me muzikë të mirë. Jo, para se të ikim, Rudo, do shofim pak foton. Se pan foton? Jo, nuk e pan prapë. Shka gloj foton? Na shofim foton për gjitha ato që nuk e kam pak. Lutem me regjia. Për gjitha ato që e kam para, kanë gjetur tek Facebook në Vendenia. Një krasim shumë i tjesht. Njëri është i bardh, tjetri është me ngjyrë. Të dy kanë vesh kostum. Tjetri ka njëri ka sfond gri, tjetri ka sfond bardh. Njëri ka në dorë botën, tjetri ka në dorë mos të bështytë kafja. Jo. Njëri ka në dorë botën, tjetri ka në dorë gotën. Gotën. E merri. Ikim tani. Hajde ikim me Besa Zemër, një këngë shqiptar shumë e lezetshme me Dr. Mike. Jo, dikur është e bukura. Janë, vetëm në momentin që kalon kamera para, ti mund të kuptosh pak a shumë personalitetin e çdo futbollisti. Kalon kamera, ke ca që janë mbrojtësa që kanë shumë bezdi për shembull, që janë tipik që edhe rrogën për shembull nuk duan ta marrin, nuk duhet luaj vëlla. Duhet. Duhet luaj futboll. Duhet vras një. Duhet luaj futboll. Do vras një. Iki kamera. Iq kamera. O doktor. O doktor. Nëse. Po të shpika mo njazi, o njazi. Që pika që të po pika. Nëse, është aji tipika i model që i kalon kamerë. Është modeli tjetër që është shumë simpatik. Është si Backstreet Boys në kohën e tyre më të mirë. E kalon. Jo, është Cristiano Ronaldo që kur kalon kamerë ashtu. Cristiano Ronaldo është, unë nuk arrit ta kuptoj se çfarë bën ai, duhet lihet me llak. Jo atë llakun që vihet drurit, kështu që mos të marr. Ç'a që ç'a bëhet që ajo se ai nuk ka mundësi, ai bieshi bor, lyhet në balt, ngelet po uniforma e bardh. E bardh. Dhe flokët krefur. E po ja lanë Irina me 90 gradë uniformën e Realit. Të vdes. Edhe janë ndër këtu. O të vdes. Pastaj ke atë modelin tipik që pavarësisht se nuk është shumë simpatik, pavarësisht se nuk ka qenë gjithmonë qendra vëmendjes, qendra e vëmendjes, me zi e thash, ta jep një shkelje syri. Është... Janë dhe me nacionalitete, besoj. Aspiron, janë të lojtarët gjakftot, Arjen Robben, dhe më thënë, ku t'i gjonë ti... Qa mund ndodhi që ajtë ketë një emocion në ftyrë, dhe më thënë kalo kamera, bo gol, hum, rast, Arjen Robben është... Jo, është të gjyqë, jo, Del Bosque është i tilë. Ajo është... Del Bosque, fitojmë kupën e botës! Të lindi qunit bërë, tu bërë gjysh! Do të rinovojmë kontratët! Jelegen! E, trafën 15-0!
Jo, asnjë takim. Mirë, do të flasim pak për Champions League sepse edhe dje u luajtën disa takime, fatkeqësisht nuk pata mundësinë të ndiqja si ç'mund të shoh Sulejman Mema. Realisht nuk jam në gjendje të bëj analizat që mund të bëj ai, sepse ai gjithmonë del konkluzione të jashtëzakonshme, po ekipi i Dortmundit ka ngjyrë të verdhë si ekip, uniformat i kanë të verdha, Jürgen Klopp është gjerman, është i gjatë, është i egër si trajner, ka një shpirt garë si trajner, ka vendosur atë ekipe. Dortmundi mund të shkojë larg, Dortmundi mund të shkojë larg, por nuk i dihet se ky është një kompeticion që edhe mund të mos shkosh larg. Plako, mirë, është një njerëz që ka luajtur futboll, ka qenë fush. Po janë ca aktor. Unë se kuptoj pse nuk ftojnë Fatos Lubonjën. Ai di gjithçka. Jam habit valla. Ai di gjithçka. Jam habit, po jo, domethënë janë ca aktor. Janë ca aktor me një eksperiencë 40 vjeçare në Tifos League domethënë. Kaçi është jashtëzakonshëm kështu. Është jashtëzakonshëm, bëhet fjalë për ndeshjen Brazil-Gjermani dhe Kaçi flet për Juventusin edhe Italinë. Po. Yes, pjesa që më pëlqen më shumë është ka një aktrim ai njeri. Domethënë se çfarë ka një gjë. Nuk e di, është eksperjenca e tij. Pra, unë mendoj që ekipi Juventusit, kaq, po flasim për Bayern, nuk ka problem. Nuk. Ekip ai, ekip ky, ai ekip dhe mendoj se Jezi, si do ndeshjet më Bursia me pik, na thuaj pak. Me pik ç'a të them Rudo, flasim vetëm për të djeshmet apo vetëm për të pardjeshmet? Po flasim kështu me grupet. Edhe flasim përgjithësi me grupet. Ja, te grupi A për shkak Atletico, Juventus, Olympiakos, Malmo, si janë me pik? Atëherë Atletico është 3 pik. 3 pik. Juventus 3 pik. Juventus 3 pik. Olympiakos 3. Olympiakos 3, Malmo 3. 3. Pra janë baraz deri tani. 3, të katërta baraz. Okej, okay, Real Madridit. Fitore dje, fitore më duket edhe 6 pik. 6 pik. Real. Bazeli 3 pik, Liverpooli 3 pik, Ludogorets 0 pik. 0. Benfica. Nuk e maj men as këtë. Leverkusen im duket ka 2 fitore. Ka 2 fitore, Leverkusen është 6 pik. Është Zenitit. Jo, Leverkusen i ka unë me Monaco në ndeshjen e parë. Ka Monaco 3 pik. 4 pik, sepse doli barazim me Zenitin. Oh. Leverkusen i ka 3 pik. Këtë nuk e maj Zeniti men. Zenitit ka 3 pik dhe Benfica. Jo, Zenitit ka 6 pik, Benfica ka 0 pik. Arsenali. Arsenali 3 pik. Dortmundi 6 pik. Galata është Galat komplet, Anderlechti bash me Galatën. Okej. Okay. Bayern Munich 6 pik, City. Bayern Munich 6 pik, City 1 pik. 1 pik, Roma 4 pik. CSKA ja Çabone si Agalove. Barcelona 3. Barcelona 3 pik, po Paris Saint-Germain sa ka Parisi? Parisi ka 4 pik. 4 pik. Ajaxi si është Ajaxi? Ajaxi ka 2 pik apo Eli ka 1 pik? Okej, Chelsea është me 6 pik, Schalke është me 4, nëse nuk e bëj ka një barazim me një fitore. Sporting nuk ka vetëm humbje. Jo, Chelsea nuk ka 6 pik sepse ka barazim me Schalken. Ka 4 pik. Ka 4 pik. Okej, Schalke. Schalke ka thjesht 1 pik. 1 pik. Sportingu? Sportingu më duket ka 2 pik. Nëse, që kemi shumë të informuar. Po, Maribori është flak fare. Okej, okay, Porto është me 4 pik, Shakhtar 3 pik, Atletik 1 pik dhe Bate 1 pik. Nuk na intereson. Mirë, to ishin pra grupet. Le të bëjmë si Kaçit, flasim për Bayernin. Si po e shohim? Bayerni është një ekip goxha i mirë. Sigur e shikon parashikimin, unë them që në grupin e parë vazhdoj të jem me Atletico Juventus, Real Liverpool në dytin, Benfica Monaco, them në të tretin Arsenal Dortmund absolutisht, Bayern Roma siç e kam shkruar dur atje. Barcelona, Paris Saint-Germain, normalisht Chelsea me Sportingun, nuk e di pse insistoi që Sportingu mund të bëjë një rezultat, të marrë një rezultat mirë, ndërkohë që në grupin H them Porto me Ore pse më vjen zëri ose si ai që komenton ke Vision Plusin e shit më bën. Është një tip me syze. Po, si Andi. Fiksi ai vjen kështu her pas here. Mos jeti Andi? Jo. Ti Andi? Jo. Ti Andi? Kush është Andi në të vërtetë? Kush është Andi? Nuk jam unë, nuk jam unë. Është me vërtet zëri ngjashëm sepse edhe unë kam kap tek ai që më imiton shpesh domethënë, pavarësisht se ka 20 vjet më shumë se mua në televizion. Mirë, megjithatë ne kalojmë në muzikë të mirë se boll ju trashëm. Boll me minimalisht Juve goca që e keni shumë qejf futbollin. Që pse më ka goca që kanë? Darling, now what do you say? Si duket? Mu më gja si një mënyrë, jo për shnetin, po një mënyrë, gjej mënyra të reja të marim lek. Po varet si do ta interpretosh. Deri diku. Varet si do ta interpretosh. Po flasim fakt e kishën në diskutim në studio kështu prandaj dhe po isha fokusuar tek kjo gjëja sepse
po diskutojmë për sa i përket aksizës së duhanit, pra janë rritur taksat. Dhe kjo nuk është fakt një politikë e cila përdoret vetëm në Shqipëri, është një politikë e cila paktën në bazë studimeve që po shikoja, sepse me të vërtet po më bënte përshtypje realisht. Shkuaj që kishte me të vërtet rezultate dhe biles në vendet perëndimore të cilat ishin zhvilluara kishte arritur që ta ulte duhanpirjen deri në 10%. Ngritja e taksës, ngritja e çmimit të cigares e kishte ulur deri në 10% duhanpirjen. Por çfarë vendi është bësh fjalë? Në vendet perëndimore. Në vendet zhvilluara dhe nuk është thënë mund të jetë edhe Japonia. Okay. Gjithsesi një në vende me nivel të lartë jetese. Po mos edhe na aty jemi. Jo, aty jemi, por tani kam përshtypjen që fakti që na kanë minimizuar ose e kanë hequr fare, jo minimizuar, që e kanë përjashtuar duhanpirjen brenda në ambientet mbyllura dhe e dyta që ngren çmimin, besoj se do të ketë rezultat me të vërtetë. Kështu që është një akt për të përshëndetur. Ore që do ketë rezultat, një akt për të përshëndetur, realisht. E përshëndesim pak veta ne që spin cigare, po ato që pin cigare, ha? Unë domethënë ti do të marrë qendrim tjetër, më thua. Jo, s'është punë qendrimi, po shoh shumë njerëz që janë te lokali kështu edhe kanë hap dritaren edhe edhe ke parasysh edhe kështu do rritet, duke u pi cigare nëpër dritare, do rritet mundësia që të digjen koka njerëzish, sepse ai nga kati 5, kat 4 ku e ka kafen. Se kanë qejf dhe shqiptar ta bëjnë kështu, a kupton, nuk e fshin fare, bëjnë ato xixat kur e udh atë. Lezi... Dhe rrezikon pra që të bieri te na njoni dhe kështu. Dakor, mund gja rritja akcizës, nuk është se rrit aq shumë sa ti do prekesh edhe do shkoj një paketë cigare 8000 lek ose 8 euro, siç është në Gjermani, çfarë si ka kjo? Sa ti e, do rritja ti domethën do rritet 300 lek, e ke parasysh ti do e blesh prap, do e pish prap. Rritja bëhet edhe në bazë. Shikoj. Tani cigaria nuk është një nevojë. Cigaria është një një produkt që ti e fund në kategorinë e luksit. Kështu që nëse ti do me të vërtet ta blesh, mund të vazhdosh ta bësh. Është një formë shumë e mirë që ajo të shtrancohet akoma dhe më shumë. Shteti pastaj hyn në një diskutim tjetër nëse i përdor në formën e duhur ato para, por në teori është shumë okay. Shteti pasurohet më shumë, ti shtrëngohesh më shumë për ta bler, fakti që nuk lejohet ta pish brenda lokal që është dhe vendi që konsumon më shumë cigare, të ndalon, kështu që shpresojmë që realisht Shqipëria të fillojë ta uli konsumin e cigare sepse jemi një ndër vendet me më shumë konsum cigare në botë, jo në Europë. Po normal, e ke parasysh 40 vjeç ngjasi 80 vjeç. Jo, sigurisht, po. Tre paketa nuk pi, po ha. Po ky është rezultati i të konsumuarit shumë cigare. Nuk e di më as stresi, as modeli i jetës, as edukimi që ne marrim. Që kur jemi të vegjël sepse të ndërgjegjësuarit, nuk e di se çfarë kam sot. Kesh stres. Të ndërgjegjësuarit që në moshë shumë të vogël, për sa i përket duhanpirjes, dhe të këqijave që ka normalisht e minimizon diçka të tillë. Të marrurit me sporte e me aktivitete të ndryshme. Po të kesh stres vëlla, nuk ze gjumi, duke fletë ke dera me gjithë punë, jo të blesh 4000 lek i paketë cigare, çka këto. Që të minimizosh stresin për sport. Nëse do ta shtosh stresin për cigare, kjo është. Cigare, kështu i thonë. Ka që ishin këshillat, ne e përshëndesim si veprim, këtu treja të metë kemi dalë në përfundim që po, ja vlenë, sa do që është ngritur, nuk mendoj se përfiton asë kush, përveç të mirës publike, thëmë kësa jere. Në mëndë, ne që e blenë pa pull, më faqë. A, po, mos bëjt tila. E, okay, e, mirë, hajë. Ilegal, ku i gjendë ti pa pull? Njeri ilegal. Po ti mi gjendë. Ku ka pa pull? Qinë mirë kam për, mësë le pura të ansore, le e drejt. I blejnë manë gjep, le gem. Do me lënë cigaren, ke blejnë nga to që janë në gjepi. A falë, nga falë. Ke blejnë makarona, spaget, i ke fut në gjep, i manë gjep. Përsho, po përsho. Ke udi për drejt? Të mërshme. Në të lorë hobit bëshin e misionë serios. Kure, të usë kuqa unë. Nese, të qeshësh me lotin të në mësaj. Êshtë momenti, është momenti... Êshtë momenti në bajmë seriositet. Në bajmë seriositet. Jo, më pëse të bajmë seriositet, në kafe jemi. E në kafe, mirë. Themi të vërtetën. Do, ta themi fresh of the day. Po, ta themi më. Ka dalë fresh of the day, kemi të renë. Ka dalë e reja, ka dalë e fundit, ka dalë kënga e fundit. Kënga e fundit ka ardhë në trejat, është momenti ta themi. Më në fund, erdi. Dhe kënga është... Dhe kënga është Gramoz Luqi, thot...
Një këngë ai Sam Smith 22 vjeçar i talentuar, që po ngjit shkallët, po ngjit klasifikimet në YouTube, ai ka bërë këngën ascensor. Po ngjit shkallët ascensor, ka bërë këngën e vet më të fundit, pse është një lloj tiku kjo. Ka bërë këngën Restart. Le ta fillojmë nga e para. Jo, mua m'pëlqen, më pëlqen këtu se si tekst ka vjedhur nga ajo rikthem na. Dorë më një. Fua? Po Restart. Rikthem, rikthem na. Shikoj, unë do ta dëgjoj dhe do të them se kush është më e bukur. Do duhet ta dëgjoj dhe të them kush është më e bukur. Se rikthena është super këngë. Po. Jo, ikim, ja shkruajeni një herë. Sam Smith. Goxha komente interesante kemi marrë do. Goxha komente interesante. Atja kap një këngë. Çka këngë? Po më thot, po të nimova. Nimoj dot. Çka këngë të më? Çka dush? Ti e marr se mirë. E. Ha. Ça? Po më thu një këngë. Çka këngë? Po ku duhet? Popullore. Po. Ë bëjmë atë këngë e ne mat e prëmte. Po jo. Do kap un ritmin një herë pastaj e plasjet. Mi, ha, kap e ritmin, bieri vëlla. Lori këtan Në more Me shkafa Lurte e bali E pute e bali E bardha të ndu Në të E pute e në martë e rkure Mosat, mos mbyll, mosat me dhe pe pute E okej, lezojmë disa në komendit që ju keni dhënë dhe para njerë ju falenderojmë që bëni gjithmonë pjesë dhe dyta ja ku po lexojmë dhe po qeshim çik. Nëse kemi kam përmend dhe emra më bër. E kupto përmendin emra, siç e tha dhe Rudi bëhet fjalë për atë gjon që ç'a do bëshit. Po. Përmendin emra? Përmendin emra. Ja, Anaj Liliana thot si un. Si kush si un? Si vetja vet do të bëhet. Ah, po vosh nga ato filozofike, kështu çfarë do të ndryshoje nga jeta jote? Është tipika ajo modelja që ka bër 5000 idiocira të mundshme, ka shkuar edhe me taksixhin një herë që ishte tap. Nuk do të ndryshoja asë edhe një gjë nga jeta ime. Të gjitha janë eksperienca shumë të vlefshme, pavarësisht se njëra më la me sitë. Më kam formuar mua si njëri. Po, formuar si gjitarë. Grand Tabu çka thot, mi mbrëma Mateo dhe Rudi, si ju kam shumë mirë të përshëndesim. Në qëfë se do me jepi mundësia primarë, do isha njëri mirë mbi të gjitha, jo si këta tanë që janë katil, do isha ministre e punës dhe nuk do lija asë kënd pa punë, pa zanat, se sot e kësaj dite ka plot familje që vuajnë për bukën e gojës dhe jetojnë vetëm me një shumë parash minimale nga dhima ekonomika ose fare, sori u zjata shumë dhe u bëra serioze. Jeni qunat më special të televizionit, postscript. A të vetëllën Mateo një gjiro se regulloj vetën, një puth fort të dyve, të duve. Nuk shesim pjesë. Vim këshu paket, gjithë. Stelina Oxha thot, do të ktheja kohën pas. Mario Durë thot një peshkaqen. Luna Djermati thot, politikanen do i kësha bërë me qef. Si, mo nuk përmendi me mëra, po. Frida Lushi thot, të mos jetoja në Albania. Do doja të jetoja në Gjermë. Në Gjermë, të është më bëj friend mu. Si di thot drejtor bankës, do ishe keq, mendoj si Ardian Fullani. Ha. Djema si çdo mbrëmje një njësha të papar. Edhe ti papar je lla. Po kujdes, bro. Mos përmend emrin. Ergys Meçe do zgjidhja të isha futbollist. Është një profesion, e ke parasysh bo qefin tall të paguash miliona euro. Jashtë se këtu. E, jo, po jo të gjithë ta bëjnë, gjithsesi. Edi Biçuku thot aktor. Aktor. Mirë kemë edhe po vështirë. Anila Lezhëli thot të isha çun. S'është. Jo, nuk është e paarritshme. Më beso. Ledi thot militant. Milioner. Milioner. Mirë e këtë. Tash mos do milioner, po. Jona thot DJ do doja. DJ? Po. Po s'është një gjë e madhe me Jona. Rudina thot kështu si jam. Kalon e super. Vetëm nga emri që ke duket. Riza Reni do isha kriminel, pastaj biznesmen, pastaj kriminist. Çfarë të thuash me këtë ti, Rizla? Dhe pse ke munguar ka gjatë? Artiola thot magjistare, që isha nonën në treme. Harry Potter. Enida Zeniri thot Mateo je yll dhe ti rud, do bësha killer. Po pse mi gocë? Dhe unë nuk e kuptova këtë pjesën Mateo je yll edhe ti rud. Pse edhe ti rud? Që thuash me këtë? Që janë këto separatizma që përë? Separatizma. Melisa do preferoja të isha një psikologe, jeni shumë të mirë që të dy quna të puthin për neve.
Psikologe, si duhesh, se ti e ke qenë psikologjin? Si më duket mua psikologjin? Si, jo, ti jesh psikolog në Shqipëri. Po. Se grim para. Ske punë, që ske punë. Grim para këtu? Po. U më thënë që kanë turp njerëz me shku ke psikologu. Kushta? Shumë duket. Kan turp ta thonë që shkojnë, jo të shkojnë. E drejt. Ajo goça, unë do bëhesha në fakt, do bëhem një kardiologe. Kardiologe, do merresh me zëmrat e njerëzve. Çuna, jeni ju mezi presë të shikoj. Faleminderit. Faleminderit. Dhe ne mezi presim të na komentosh, Leo Leonard isha në vend Obamës. Ka që thjeshtë më shumë. Francesc Manej, përshëndetje Çuna. Unë do punoja si bamirës, si bamir topi, për njerëzit në nevojë, sepse realiteti këto që kanë lekë i merr Zoti kollaj. Ne që jemi kurtret çameti, na do Zoti fort, është e provuar kjo. Rudo pak saktje. Çfarë? Rudo pak sakt në qunë njësh. Qa është? Rudo pak sakt i e qunë njësh. I don't understand. Qënë si ka qunë njësh? Faleminderit, bla. Florida Qaushi. Tuk të botoha me gjitha të rofsh. Shumë gjëra, dhe Fabian Goxha ta aktroj. Ta aktrosh? Pa aktroj. Mund të futesh parlamenta për shdi shka tjetë. Mund të... Më mirë se teatri, më shumë punë gjënë parlamenta. Të ishin disa nga komentet që lexuam, nuk e lexojmë të gjitha për arsye kohe, kështu që na falni, por ju themi të gjithë, faleminderit që keni komentuar. Kështu që ju vazhdoni të komentoni sepse ne nuk e kemi ndarë akoma se çfarë do japim. Do japim diçka speciale sot, në ndonjë teke whisky. Një teke whisky. Na duhet këtu në studio. Prodhim e vendi gjithmonë. Po. Ikim. Ore, qa ditë që ditë me kanë këto të huajt, më bërë, në të shmenën. Qarë është? Qa ditë që ditë me kanë këto të huajt. Tani, i kanë që i kanë, pëse mos i themi. Jo, po, ne, ore, ne... Pasaj, kjo është një ditë që besoj se nga prek shumë ne, se ne shqiptarët edhe shpimos kemi makinën e dumë, edhe dumë të mirë, këshu. Punov lajnë Zvicër i shkretja, ne si e lek t'i ble makinë, ble slonin. Që më pjasë më marë I papama, i gjuni papama. Po, një miku im në diskutim shumë serios, Dorian Pulashi e përshëndes. Tipik. Dorian Pulashin. E tipik shqiptar, i papama. I cini i thot në një moment këshu që në diskutim serios këshu, e që më plasi mua, dhe unë kam halën Amerikë. Ka halën. Kujdeset ajo për mua, dhe është tipik e shqiptarë, në fakt, tu më grisë në atletet, shumë, së më plasë farë, kam halën Amerikë, mëse qa. Edhe kur vinë këto njerëzit nga jashtë që mbledhen gjithë fisat. Ajo është bukur, ja, edhe të gjithë shkojnë kush, shkusi me turp dhe kush, shopin. Kush kapi një antidjerz burrash në i grup, po që do me, po le, s'ka... Jo, shkojnë gjithë që këshu, ha, si kalohet, tu pak shu tavolin, gjëra, gjepa, valigje, ku është durata, ku është durata. Me gjithë atë, sot dita në rëntare makinave, normalisht të gjithë ju të dashuarit dhe makinave, nuk jam pak në Shqipëria, jemi të shumët, i duham shumë makinat. Jemi në jemi, po ca... Mund të festoni maksimalisht, por pa e të pruar me shpejtësin. Pa e të pruar me mos zbatimin e regulores. Pa e të pruar me mos vënjen e ripit sigurimit. Me mos zbatimin e regulores. Nuk po të kuptoj, me mos zbatimin e regulores. Po. Në gjithë atë 4 urë, një grimës dhe zbatosh, normalje. Po, mirë, normalisht. Por sot, bitë gjitha, ju duhet i vendosni një emër makines tuaj. Ose ju që i keni vënd... Duhet të quen. Po pra, quen, ti për shembull, që 7-7, si e ke vënd emër? Cilës? Që 7-7. Audi që 7. Nuk është e vërtet dhe mos bire reklam makines. Më falj, e më falj më s'ka gjë. Kërës. Unë okay, kanë një makinë të voçkëllë shumë të deste. Kjo është e vërtet, a mos... Deste, 20.000. Ma shtrus. Më kanë djerë kështu si kur jam në i qumë bosi, e nuk po e marrë veshë të, me zim del roga në fund të muajt. Me gjitha të, makinën stime duke e parë nga tiparet që ka, nga performacat që ka, dhe duke e krasuar me një meso burë, do të duhet i veja një emë... Moli. Meti. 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 Ismet gjatë. Ismet. Mirë. Gjatë, okay. Meti. Okay. Po ti, Mateo, si do ja vije emrin makinës? Makina ime, një makinë sportive dy vendje. Makinës imaginare ke fjalën? Makinës që ke që luan në shtëpisë. Ah, makinës. Nuk e ke atë të voglën. Jo, kam dhe një që shkurtoi mjekrën. Ah, po jo, makinë kështu më bip bip pa pa. Ah, bip bip. Kam një me telekomandë. Bukur, si e ke quajtur? Ajo, duke u nisur nga shpejtësia që ka edhe nga lloji telekomandës. Edhe kështu e kam vënë, është makinë shtrenjtë, makinë pasur, e kam vënë emrin Ardian. Ardian ke quajtur makinë? Po, Ardian. Si i thërë shkurt? Fullan. Fullan, shkurt. Është nga to makinat shumë, ke parasysh furgonat e vegjël, ka dhe dollarat janë sore.
Ashtë nga to që transportojnë? Po, jam se pesha ka makinës time të vërtet, që më pret i ashtë, janë kësha zemrë. Ja kam thënë emri Silvestre Stallone, është shumë e fort. Okay. Jashtë zakonisht shumë e fort. Duhet të keshë e 220 me sigurit. Ka dy gropa, jo, 190 që ka dy gropa ansore. Që nuk pse i ka vajtë parakolvi këshu? Nuk, ashtu është mire, ke prasysh. Duhet parakolvi si Silvestri. Nuk ka ngell plak i lagjes pa i ra me bicikletë. Pa t'jon të pëlqen? Po e di pse maja të makinë, ajo makinë është burim të ardhurash. Hey, you, respect your mother! Ajo makinë është burim të ardhurash. Do thush t'i pse, parko keq, vjet të bit tjetri, la, bap, naloj, merë lekës se regullo makinë, se s'ke nevoj të regullosh, që t'i regullosh ma asaj. A, kuptoj, jesi ata tipat që t'përplasin ka sili për dhona lekët. Mirë me pëlqeve, me pëlqeve këtu. Okej, sot quaj një makinën tuaj si doni, mirë është të keni një emër, duke qënë se bëni gjithë shka për atë makinë, më shumë bëri për makinën se sa për plakën tuaj. Kështu që jepini një emër minimalisht e meriton. Ikim të kënga. Po, ikim The Cranberries Animal Instinct. Shumë e bukur si Shut up and drive. Wow. Si, kjo është avansu kërë e thotë Blem të FZU. Po pusho dhe ngit. Shut up and drive. Shut up and drive. Okej, flasim pak për disa VIP-at të cilet VIP-a. Kanë ato makinat e tyre shumë të lira. Aj të lira se normalisht duhet të trajtosh si njeri. Është ajo makinë që ka tillë teknologji që nëse nuk i flet, nëse nuk i thua mirë mëngjes, fillon qef mbetet. Është bo makina si shpisu? Nga ato makina që bëjnë 3 milion euro. Po me gjitha të flasim kush janë VIP-at dhe çfarë makina shkanë dhe si i kanë quajtur. Atëre, nëse do të thonim për VIP-në e parë është Beyoncé, cila ka qenë dhe në Paris. Niggas in Paris. Po. Ka qenë me Jay-Z, pra Chifty Z. Qa kam vjemrin, Chifty Z? Po, se për vjemrin e kishe ty? Po tjerë, Chifty Z. Kanë qenë në Paris, kanë qenë me një Jaguar. Teza për dasë. Juftojmë në emrin të gotën tonë. Chifty Z në harem tonë. Se martëm shem shedien. Okej, kanë një Jaguar të quajtur Honey Bee. Honey Bee, do me thënë bletë e mjoltit. Bletë e mjoltit. Obama për shembull, nuk e dim qa marke ka makinë, nuk e quat Bisha, The Beast. Bisha. Bisha. Si fret e i, nuk imaginoj për shembull presidentin Amerikës, një super intelektual, që të mëngjes me ato pantalonat e gjera. What's up, Beast, motherfucker? What's up, yeah? Yeah? What the fuck, yeah? I drejtojt makines, presidentin jemi, what the fuck, that man? Ej, ma të zërin e vetë Lila, what the man, what? Ej, as going? Eshtë të mëmë këta niggës flasin të mëmë si nga Vlora. E kje? Ose, edhe Vlonjat janë... Po që bën atë që... E që tu atë jatë? E vash të jatës? Mirë, okej. Kallum të Lady Gaga. Rolls Royce, Bloody Mary e ka qëtë. Bloody Mary, së mundi vesh emër Bloody Mary në kine. Po Paris Hilton. Paris Hilton nuk është se e ka vetë atë makinë. Ajo normalisht duhet të quhet hamshori, po. Hamshori. Ose ditari, sepse në makinën e asaj ndodh gjithçka. Hamshori, ëh? Jo, nuk e ka vënë hamshori. E ka quajtur prit Lady Penelope. Është e ka dhe rozë. Makinë. E zezë. Ai de Cheryl Cole e ka quajtur Tweed. Tweed. David Beckham e ka quajtur Jeepers Creepers. Jeepers Creepers. Dakord, po cilën nga 40 makinat që kanë? Atë që do më shumë. Nuk harroj dashuri e parë. Rudi ka një seat. Po. Mos i bëjmë reklamë gjithë se kam një makinë të parë, cilën... Ose më sakta qenë makinë e babajt, po të bëgjë që se kam përdorë shumë gjatë. E kam një dashurit vërtet. Është e shëmtuar, nuk ecën, kërcet në çdo gropë. Ti shkundesh, bile s'po të hedhesh një 100 lekë dhe ta kalosh me atë makinë ndjen. Mund të thuash se është kokapil. Stacioni maksimale, e ka rëzish mund të... Mund të kuptosh në zesh kokapil thjesht duke kaluar si për... Ore, qa, ku i merë goma ti? Kalujem të Peter Andre Ferrari Feza, Sebastian Vettel Kinky Kylie. Që së shemër i shpetë, Richard Hammond Gerti Ambaster. Jules Holland. Jules, ashtu e ka qërë e tërë. Kurse unë? Rudi Hizma. Kurse unë? Kurse unë dhe të qërë e makin. Kurse unë?
golfi tim, ja kam dhën emri, djall bebe. Si? Djall bebe. Ok, më mbyti kjeri unë historia. Iki me këngën e radhës, iki me këngën e radhës, kemi filluar, nuk jau themi fare titullin që t'jau lëng shumë. A, më thonë, nuk e thajtë. Çmenduria më e madhe që ke bërë me makinë. Çmenduria më e madhe. Se di që ke pas bërë garat e bregu. S'kam bërë një çmenduri për t'u hapur kështu. Kam ecë shpejt, nëse mund ta quash çmenduri, kam ecë shpejt. Okej, në një vend të Ballkanit, nuk e them vendin, që mos bëj reklam makine. Po pa di. Nuk e them. Njëri që ti bile shkurt laj, se nuk kishte kohë, kishte lënë te berberi 8:30 dhe i zi erradha. Kishin ngrit ura, edhe kështë. Po, e pasha, jeta shikojnë edhe shikuesit e të reja. E ma shifë. Shikojnë qa tipi i lezeqëm. Ja, ja plas. E rësysh, imagino qa flet e mëra me këtë. E, huaj që ka ngrit ura, huaj që ka ngrit ura. E bëbi, s'ka gjo. Lashik para kolpin. S'ka gjo, a i ka halën Amerikë. Unë kam përshtypjen se, duke qenë se... Duke qenë se... Nuk ka ndryshuar asnjë lloj shpejtësie në asnjë moment. Domethënë ka qenë nga fillimi me atë 20 në orë, derisa ka dalë, nuk ka ndaluar për 20 në orë, vazhdoi. Ço do thosh ti që? Kam përshtypjen duhet jetë një gjyshe domethënë, e cila nuk e di ku dreqin është dhe si ndalon kjo makinë, kupton dhe? Edhe dikush ta mbaj. Jo, as e di fare, ka kret normale dhe kur bike ura mendon se ka ramen i grop të vogël. Po si shtroi bashkia. Ti ishte shqiptar se ndenë fare. Kush? Një ish kryeministër shqiptar, dikur, para ca kohësh, ishte në një... Të makina vetë, ishte kryeministër, po ishte pak i pirë. Pak i pirë? Edhe si që ishte makinë këshu, të vetë makinë dhe bingë ropë. Me qitë të qeverinë, aji rrugë se kam bërë. Tip i lezeqme, po. Ishte bilet se thështë e këshu ja 300 fjallë që se kuptoni shqiptarë dhe s'la më njeri pa ja fut. Ama, e. Aja ma politikani, papa. E. Unë me përte se kuptoj, po. E, aja është i papar mu. Shiko, të gjithë ta fusim. Pa i ta fut bukur, o. Ta fut dhe nuk e ndjen, mu. A i ta fut me pitet, mu. A i ta fut me metaforë. E papar, mu. A i ta fut metaforë. Nuk ka ndjen o njerë fur, du. Të të di, Robi, të ta fuzi, të t'jesh i lumët. Nuk ka politikanë më të mazët. PS, komplet. Parti Socialiste. Komplet Parti Socialiste. Mirë, kaloj. Maroon 5, Animals, ajo konga këshu me gjakën. Me gjakën, me kasapën. Në sotin më. Me mbëj kile pa i dhaqë. Hajde. Una de la mañana. Me gusta camelar, me gustas tu. Me gusta la guitarra, me gustas tu. Me gusta el reggae. Kjo është tashi me no një Meksikan duke bo vrap edhe duke kalu kufirin e Meksikës për në Amerikë. Edhe më kujtojt ajo Barçaleta jote do më përdhurnoshin nga Meksika. Ata të lodhin, ata të lodhin ne të flasëm. La la la. A me se ishtë kreti sanduiche e odogje do shesin në Amerikë. A të them një, shiko, para se të shikojmë ato fotot për mos humbur ato aktualitet në VIP-ave. A them një personet shumë të lezeshme që e pas dje dhe më bëri shumë për të qeshur. Ishte një tip dhe po kërkon dhe gjofat jonë me vëmendjet. Ishte një tip dhe po kërkon dhe për një motor, edhe me shumë kursime jetë që kështë e bërë më në fund vendos të blenjë motor. Bravo. Pas i e blenë motorin, i cili ishte një nga këto modelet Harley nga atat vjetrit, dhe ishte në një gjendje të papar, po, nga atat vjetrit. Edhe e gjenë motorin dhe pyet atë shitësin, që edhe i thotë, më fari, thotë, motorin ishte shumë i vjetrit, dhe më thuaj pak si ke arritur të ambash në këtë gjendje motorin pas ka që shumë vitesh. I thotë, të shumë e thjesht, i thotë, të shumë e thjesht, i thotë, ke këtë kremin e vazelinës, se lyën sa her bje shi, sa filon, sa njës bje shi, lyën me këtë kremi, thotë. Po mirë, merë motorin këj, vazhdojnë jetë normalisht, njetë me një gocë, me afer ditën, si mund të qua e ti, dhe vendosin që pas disa kosh, të shkojnë që të prezentojt me të shpisë afer ditës. Po. Me motor. Jetojnë Amerikë, sigurisht. Sigurisht, shkojnë me motor në shtëpi, lenë motorin jashtë, dhe i thot afer dita, pare se të futen, shkojnë, pare se të futen, i thot... Unë nuk jam darë akoma nga shpati. Jo, jo, shpati, nuk jam darë akoma nga Leonardo. Po. Dhe i thot, shkojnë, se këta të shpisë time, i thot, kanë një... Një që kësi të qudiqme, i thot, janë që qudiqme, që probleme ka? Kur hami, tha, drekt nuk flasim fare, tha. Oke. Si nuk flisim?
Ha, më thë po, nuk flasim fare. Ai që flet lanenët. Çka ka për çuditshme? Lanet. Mirë. Po. Futet brenda në shtëpi, sa futet tipi me afërditën shef atje. En kudo. Shtëpia mbushur. Lavamani plot tent pa lara, dhomë gjumit me en, banja me en. Kudo en. Ço bëhet këtu thamë atë me. Nëse ulen han buk. Tani prezantim më drejt dark familjare, ai donte të thoshte diçka të njëjtë. Po, jo ka drejt. Ha, atje kalo ora, rris flista askush, qetësi. Çfarë të bëj, thotë që ti bëj se nuk donte ti lante enën dhe të flisë i pari. Thotë, u po gjeta. Një të kap afërditën. E fut një llap afërditën, vap, vap, vap. Te shofin ata të shtëpis. Nuk flasin. Shef asnjë reagim. Fut duart asaj, kap bëj afërditës. As afërditas uni, megjithëse afërditas ç'kishte? Jo mirë, ç'ki. Rri afërdita, mos fol ata. Merr atë, zhvishe. Djerës ftohtë ata, as edhe një gjë. Hidhe si për tavolinës, merre. Bëj seks asaj, as edhe një gjë. Djerës plot. S'flisnin. Mbaron punë, ulet prap. S'flet asnjëri. Shef majta zdjathas, tak. Fokusohet tek plaka. E mbajtur ajo, me so grua, po mirë, jo keq. Berë plakën, lapën plakës, shtrien tavolinë, zhvishe, bëj seks plakës. Prapa si gjo. Ba, vlaj, babaj, djerës, dyllë të verdhë, asë edhe një fjallë. E lëdhe atë, këto merë, tha, la, këtu s'flitë. Në atë moment, plasë një vetim, fillon shu një të nëzjerë vazelinën në i. Jo, thot, plakës e lajun. I lajun, po... Po dërgoni një barcelet këshu, se shka ka kap kjo mania. Ishte një pelikan, dhe se në një si diskutimi nga vjen fëmija, dhe ishte një pelikan, kupton duke i dhën, duke fluturuar. Edhe kishte atë robën tipike që ka në të bardhë, dhe brënda ishte një plak 90 vjeç, kupton? Fluturo, fluturo pelikani brënda plaku, në sjep pelikani. E shef një moment dhe të plako, pranoje, kemi humbur. E këshu ndodhë, ta gjesh rrugë. Me gjitha të, këshu ka umbur, duhet të pranojmë dhe ne, këshu ka umbur sistemi o gjysor. Kush? Më falë, më falë se më mori rjedhet që është, më falë, qëfar? Më falë, më të më shuaj. Asambleja, parlamentare Komisionit Evropian, po? Erdi këtu, aha. Dhe, ato mendojnë sepse ne jemi një popull, edhe nuk kam faj. Ato mendojnë se ne nuk kështë e marim shumë vesh nga këto gjera. Dhe erdhen dhe dhanë disa konstantime, mjaft fuqishme. Ato thanë, gjysorin Shqipëri është i korruptuar, për shembull. Mos! Exagjerojnë. Prit, prit. Dhe duke qenë se është i korruptuar, ka nevoj për reforma. Qa bën ka urim? Po... Si dollet në këtë përfundim? Po pra... Tjetër, mos më duhet që kanë vazhduar me analizë. Ore, mungon dialogu politika, më thënë. Si kemi kuptuar këtë gjëra? Po, fa edhe t'kam pason atyre. Rudh Hizmo, këtu gjysor është i korruptum. Jo, ne, jo. Këtu nuk flasin palë për dëja, përse nuk flasin, nuk majtë atyja. Jo, flasin, duhen, jam vlezër. Mirë me mirë, jam vlezër se kafën bashkë e pinë ato. Pa problemi është që nuk ka dialog mërë burë. Se për që duhet të kur thotë, kur ndan lekët, jo, një sekundë tani, se unë nuk e këtu i gjithë dhe dialog. Ti ndan lekët, ndan i pushtetin, ndan i votat, mund të ndan i dhe gratë, si dihet, kur. Ja, kështë e rëndë, dashnore. Kështë e rëndë, por edhe mund të ndodhi. Dashnore, themi, jeni shok e miqë. Po. Hani lepuj, njalla, pajdhaqe, pini verë, rakin, ndani tokat, ndani shpinë, keni ndarë gjithë pasur një shqiptare. Tani, për qëfar dialogu e kanë fjallin të? Nuk ka dialog në televizorë, burë. A, nuk është për... A, në me thimë nuk e bëjë si gjithë për popullin. Po, po pra. Nuk televizorë do të fjasështi. Po, përveç kësaj, do me thënë, të huajt kanë arritë, kanë kuptuar që këtu pas ka korupcion. Po, pra, po, edhe këte... Qëfar në këshillua neve tani ata? Që duhet bërë reforma. Sepse zhidhe e vetme për korupcion është reforma. Këtu është problemi. Ha? Këtu është problemi.
Pa nuk, do të thënë, nuk kemi alternativë për të sa ju e reforme. Pra. Po kjo është. Ore, gjithmonë mua më ka lindë kjo pyetje, ne nuk duam të bëjmë apo nuk mundemi të bëjmë. Se ka një diferencë shumë. Si ajo pyetje kur prindi e merr fëmijën kështu që s'ka mësuar dhe ta fut në shkollë, je budallap apo vet? Je budallap apo vet? Kështu na bën dhato neve, edhe ne hutohemi. Se dim tash ja jemi budalli apo bëjmë vet? Edhe është her pas here kur jemi të qetë dhe i mendojmë gjërat, themi ne i dim si janë gjërat, kështu që nuk jemi dhe budalli. Atëherë i bie që nuk duan. Asgjë nuk ndodh rastësisht në Shqipërinë tonë të mirë. Shiko, ne nuk duhet të shajmë politikanët. Jo, duhet i duam. Nuk duhet të shajmë politikanët. Edhe pse ti votojmë? Edhe pse? Pse? Sepse ata janë produkti joni. Kaç mundemi, kaç bëjmë. Jo, ke drejt. Çdo kështu shtet, çdo popull meriton qeverinë që ka. Pikërisht. Ne jemi shumë të zënë duke pirë katë. Un sot po ju lajmëroj që un sot u regjistrova dhe do studi për shkenca politike. Dhe Shqipëria. Dhe Shqipëria që sot e në vazhdim do të ketë një kandidat që mund ta shuaj me qetësirë. Të hatë me Hitleri. Jo më fare. Do na bëj Mateo si Bayern Munich do na bëj. E thash këtë jo për asnjë arsye. Thjesht ju lutem profesor që do më keni, a do më jepni lesin se jam punë. Fillo të kërkosh votat që tani ti. Kërkoj mirëmarrëdhëniet. Direkt. Ikim në një këngë No One Alicia Keys. No One. Ajo dora që... Jo. Në dhe një muzikë spirituale. Edhe kjo mirë, s'ka gjithë. Merë frimë thellë. Dhe të them rrjetet sociale. Merë frimë thellë dhe thuaj. Unë. Thuaj. Unë. Besoj. Në Facebook. Med Albania. Twitter. Med Albania. Instagram. Të lumt. Med Visposht Albania. Un. Besoj. Në YouTube. Un. Besoj. Besoj. Në Med.al. Unë besoj në me pikallë. O, besoj. Amen. Po në med radio do besoj. Në 105.7. Do të emisione të mira dhe muzik të mirë. Da një kartë momenti që t'japim dhuratën për dëgjuesin dhe shikuesin më të mirë të emisionit të reja dhe me. Mbylli syt, Mateo. Mbylli syt, mërmat. Nuk mbyll dot syt se po qaj. E fituesi më i madh i çmimit për sot është... Sidi, si Ardian Fullani. Ngelet vesh se të takohemi prap nesër. Paqe dhe dashuri dhe Zoti ju bekoft, juve shtëpi tuaja, të lumt, inshallah, që Zoti t'i shtoftë.